Шейнтори и Дитас. Miqtë e radiogjatë dhe përshëndetje. Edhe sot kemi nisur emisionin ton ku do të lexojmë sinaksarin e le të njohim së bashku jetën e shenjtorëve që nderohen sot nga kisha jonë e shenjtë. Më 13 të këtij muaji, para kremtit alartësimit të kryqit të nderuar dhe jetëdhënës, dhe kujtimi për urimit të Bazilikës së Ngjalljes. Si falënderim për mbylljen shumë të suksesshme të sinodit të Nikeas, Shën Konstantin i Madh dëshironte të shikonte ndërtimin e një bazilike në Golgotha, ku krye shpërblimi i botës. Makari, episkopi i Jeruzalemit, i tregoi atij vendin që kujtoi në traditën e krishterë, i cili ishte mbuluar nga një argjinatur, kur Adriani zgjeroi qytetin. Ata gërmuan atje dhe gjetën varrin e shenjtë dhe veglat e besimit, dhe aty sipër ngriti një ndërtesë madhështore. Perurimi i kishës u bë më 13 shtator të vitit 335, e që kjo e premte të zëvendësonte festën pagane të Jupiterit të Kapitolit. Bukuria e bazilikës së ndërtuar në vendin më të adhuruar u kthye në simbolin e fitores së krishterimit, edhe ishte një model për çdo kishte krishter. Etëri të shenjtë e kanë zgjedhur të kremten e kësaj dite për të ngazëlluar shpirtërisht me psalme, himne dhe këngë shpirtërore për ngjalljen e krijesës së dukshme, të kryer nga Krishti, në të cilin të gjitha gjërat u bën të reja, edhe janë përuruar rishtazi. Në të njëjtën ditë kujtimi Shën Kornel Centurionit dhe i shokëve të tij, të cilët i sodhin në besim Dimitri, Evanthia e shoqja, dhe djali i tyre, Dimitriani. Shën Korneli jetoi në kohën e apostujve. Ai nuk ishte as jude, dhe as ndonjë nga ata që kishin pranuar ligjin e vjetër, por një pagan i parrethprer, dhe një centurion i kohortës italike. Megjithatë, ai ishte një njeri i devotshëm dhe që kishte frikë Perëndin. Një ditë, apostull Petro ishte duke u lutur në tarracën e një shtëpie në Jop, ku ai banonte dhe pati një vizion, kuptimin e të cilit nuk arrinte do ta merrte vesh. Por kur mbërritë njerëz të dërguar nga Korneli, të cilët i kishte thënë një ëngjël, në një vizion t'i thoshte Petrus, apostulli kuptoi se Perëndia s'mban anë njeriu, por në çdo komp ai që ka frikë prej tij dhe punon drejtësi, është i mirë pritur tek ai. Ndërsa Petru e predikon të Krishtin që unë gjatë së vdekurish, shpirti shenjtë erdi si për Korneli dhe shtëpisë e ti, duke nënkuptuar me këtë thirrjen e paganëve. Petruja, duke ju bindur shpirtit e shenjtë, nuk u refuzoi atyre pagëzimin, duke habitur ata që e kishin prej ardhin nga judaizmi. Që nga jo ko Korneli mbajti lidhje të forta me apostujt, kur ata u larguan nga Jeruzalemi pas fjetjes së Shën Stefanit, dhe kur u shpërnda në mbar botën, ai shkoi në Feniki të Kipros, në Antioki, e madje deri në Efes. Ai u zgjodhi me shortë të predikonte lajmin e mirë të njerëzit e Skeptis, e qytet në krahinën e Troas, që drejtoi nga Dimitri, një filozof i cili e përbuste besimin e krishterë. Dimitri u përpoqi ta detyronte Kornelin të sakrifikonte idhujve, por ky i fundit nuk u friksua prej kërcënimeve dhe e pohonte Krishtin me trimëri. Disa kohë më vonë, duke u shtirur se donte të sakrifikonte idhujve, e çua në një tempull pagan. Sa po vuri këmbën aty dhe u lut, një tërmet i fortë bëri që e gjithë ndërtesa të shembej, e të zinte nën vetë gruan e Dimitrit, Evanthin, bashkë me djalin e tyre Dimitrianin. Kur Dimitri mësoi për këtë ndodhi,
dhe për më tepër kur i than se gruaja e tij bashkë me djalin ishin ende gjallë nën rënoja dhe po thërrisnin në ndihmë Perëndinë e vërtet, të cilin i shërbente Korneli. Ai rendi në burg ku mbahej Korneli, i kërkoi falje dhe i premtoi se do të besonte në Krishtin, po t'i shpëtonte gruan dhe djalin. Korneli shpëtoi ata me anë të lutjes, dhe ata u pagëzuan bashkë me Dimitrin dhe tërë shtëpinë e tij, të ndjekur dhe nga banorët të tjerë të qytetit. Shën Korneli kaloi pjesën tjetër të jetës dhe fjetin e paqe. E fjetin e Zotin e një moshë të madhe, por në paqe. Pran varrit të tij mbiu një pemë që shëronte çdo sëmundje. Kur lipsanët i zhvendosen në kishën e ndërtuar për nder të tij, arka lipsanëve lëvizi sipas dëshirës së shenjtit në një vend pran altarit. Në të njëjtën ditë, kujtimi martireve të shenjtë Kronit, Leont dhe i Serapionit Aleksandris, Seleftit të Galatis dhe Stratonit të Bitinis. Djaku Kronit dhe ndy nxënësit e tij, Leont e Serapion, dhan një dëshmi të lavdishme për besimin e vërtet në Aleksandri, gjatë përsekutimit të Maksimianit. Guvernatori i arrestoi ata dhe u përpoq, t'i detyronte të mohonin besimin e tyre dhe t'a adhuronin idhujt. Me që ata mbeten të palëkundur në vendimin e tyre, i hodhen e detë lidhur këmbë duar. Trupat e tyre i nxorën në breg nga engjëjt, pas kësa ju shfaqin edhe besimtarve duke u kërkuar t'u bënin dërimet e duhur a martireve të Krishtit. Në të njëjtën ditë, Selefti u martirizua në Galati, pasi duroi tortura të shumta, ata e hodhen në kafazin e kafshëve të egra. Gjithashtu në të njëjtën ditë, Stratoni dha jetën për Krishtin e Bitini. Guvernatori pasi dështoi ta binte atë që të mohonte besimin e tij, dha urdhër që ta torturonin. Kështu, ai u bashkua me korin e engjëve. Gjithashtu sot kujtohen martirët e shenjtë Makrov, Gordian, Ilia, Lukian, Zotik dhe Valerian. Si dhe kujtimi atit ton të shenjtë, i Erotheu të ri, i cili asketizoi në manastirin e Ivironit në malin e shenjtë. Si dhe kujtimi martirës së shenjtë të madhe, Ketevan, mbretëreshës së Gjorgjisë. Kujtimi Shën Kornelit në padan Olonecit, nxënës i Shën Aleksandrit të Svirit dhe i shokve të ti, Dionisit dhe Misailit, si dhe kujtimi ati ton të ndëruar Joanit të Prislopit. Me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu, o Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.